Shiak, ke qenë komision zjedhjeve 2005-ën, po është taku shefi jo, se ti atër ishe... Orë, unë s'kam qenë, unë s'kam pas shefi jo, se ti ishe shkruz. Unë s'kam pas shefi, po të them dhe një gjë. Unë kam qenë vëzhgus. Orë, i ke qenë vëzhgus, ati ke qenë në komision, po shefi jo, ramet pas ka qenë atje me ty, dhe po të tregosh ti mu, se qfar keni bërë ju, qfar keni bërë ju me këto grupe kriminale, Po jo, ti dhe gjithë ju duhet t'jeni jo në Burg, po një dërnim atje me atë, në Shijak, me Totorinën. Nuk është... Tani, Marku, Marku me Totorinën. Kombar, gjithë ta, 2005-ën? Apo që në gjatë? Në 2005-ën?